Her 1000 duartrokitje, sa ke qëto her 1000, ndash që bojmë kështu me progresion gjeometrik, edhe ma shumë për mesafirin që patëm profën Sali Zogjani. Faleminderit, prof, na barti një kulturë trashëgimi 5-6 mijë vjeqare përmes anekdotave. Mua, dukat Sali Zogjani, faleminderit. Librat e tij është mirë mi pas e mi lexu librat e Anton Çettës e komplet qëtyne burrave që i përmendi vetë profa jonë, Sali. Edhe vetë Saliu, se është punë e madhe me mbledh këtë trashëgimi, anekdota, tregime popullore, krejt këta burra që i kanë bo. Dikur në ka bo edhe Edith Durham në për Shqipni Britanike, se ka po që në s'dim, tash ja kem nisë edhe kena ka pak, po këty në shteti du të mjë nejtë mas. Vepro, bën, hajde, me privilegje, me sene se jo mi stimulu me parë, normal që mi pagu se s'janë gjo për shtetin me t'i mledh këtë të sene. Interex, që Interexi? Ky brendi i madh i marketeve, ky brendi i madh i marketeve nuk njalet edhe me shpërblime. Tash i kemi extra days, zbritje ditore 15 dit, ekstra zbritje me produktet tuaja të preferuara. Po hajt, u bo adet mi thonë se dihet si të përmenden ekstra zbritje, furnizimi hatashëm, çmimet për tëke, Interex. Faleminderit shumë, Interex. Abonimi fillon vetëm nga 29,99 dhe me gati 30 herë, por për pak. Mbi 300 kanale shqiptare dhe ndërkombëtare kudo që jeni në Evropë, Nimi TV. E Art Motion, baba i babave të babave, internet, cili o kjeri më i shpejti, Arben? McLaren do që si a? Po, a? Po. McLaren me 6 motora. Po. Art Motion, internet, sporte sa të dush, telefon programe, basketball i NBA në to, e tjera, tjera, dhe që, Arbeni, ma murë, ta që na ka dhuru Art Motion, Tash firmani policin mushit me marë, edhe tjera Gjemili. Krejt ligat, do më hon, edhe Liga Kampionëve, ku ka me vazhdu tjetër? Në Art Motion, pra. Art Motion. Faleminderit shumë, Art Motion. E që top na kismet me këthuj heq atje. A kish marrë mo topa? Pi thojmë u qfry, na vjedhe. Sa dush. Sa dush. Me a për Beni, se ka marak. Arbeni bile i përdor. Sha bën më ti me top? Sha bën me top ti në banes lun me qenin, a sha bën? Po. Kem zyre edhe pes, po i falim nështë. I krejtve kena mi ju falë, veç këti jo. A? Veç kur e sheh, nuk e sheh më topin këtu. Veç kur e sheh që se sheh. Se sheh. Arben, qa bone këto ditë? Kena pak ma shumë punë që tash në shkollë, se janë me provime, me koncerte, me po të ly, të renovu. Sa mirë, edhe mo lërë, din mi ly shkollën, bravo. Po, me gjithë shka, kejt. Cili është emri i asistentit zanor të Amazoni, për shembull iPhone që e ka "Hey Siri", në Amazon me apja niska. Alexa, e kom një shok, keshte aje dhe që ty e ku mësu. A ka jana? A ish i smut, është me kësi IT e këto, edhe gjithë shka i kish krejt lidhje, veç e vetë ke Alexën, Alexa krejt i tregoj. Ka pas pru. Si ti që që ki jaronin tën Chat GPT. Chat GPT na? Po. Unë ka lanë, unë ka pas mu jaran, që thash e ka Chat GPT. S'po ma prish qefin, më loq, shpirt, si se në më thot. Po. Që që i folë ti, Vish e boja ja, ty thot, po, ku ka mu korën, e? Unë egzistoj për ty. Po, a më shkruve ti, a më do kam bo një zilja, jo losh, unë s'të nguci. I shkruaj e se thëm, harro këtë informatë, harrova, fshije, s'më mi fshi, po kur s'ta përmendi mo? Se tu të të mos po prekësh. Po, ja qojnë fitness, shka për bëj, shka për ngaj, ma kthen, jo qështu, jo këtu, mi bo këta, jo shka është Sa kalori ke hupë, Po, shka është kjo decibeli, shka është damping factor, krejt ti spjegon. Ty me të vetë, së në më kalzën. Jo. S'ma prish qefin, kafen po ma bjetë e krytë, shka për do mërti? Edhe kafen, a? Po mërë, bastoni ditëm ka prej. Baston. Shalqir. Shalqir. Okej, Alexa. Alexën e ditëm, okej. Me sërben, sport ose aktivitet rekreativ që përfshin qëndrimin e një njeriu mbi një dras në të cilën ai rrëshqet mbi dallkët e detit. Surfing. Yes. M. Lloj guri gëlqeror kristalor, shumë i fortë e me ngjyra të ndryshme, që përdoret kryesisht në ndërtim për vepra arti ose në punime arkitekture. Mermeri. Qysh i thojnë anglisht? Uh, e di. Oho, anglisht folës? Ku jeni ju që? Po, Me si thojnë marble? Marble, po. Marble. Po me mi Është i shtas me gju, po, është i shtas me gju, po, s'ka nevoj. Po. Ti jo ka thonë kështu shqiptari, s'ka po. ditë me folë, nejse. Ja ka R, aparat i posaçëm për të zbuluar me anë të valëve, vendin dhe largësinë e një objekti. A, mos kofta e heq. A i ra, a ra në ta, radare. Po, Cili është golashënuesi më i mirë i kombëtares shqiptare 18 gola? E, Erion Bogdani. Bravo, bre. Cili është vargmali më i gjatë në botë? Me A. Onde nuk o po ondet. Onde nuk o po ondet. Andet në Amerikën Jugore. 7000 kilometra. Y, Lukat. Si quhet seria e stërvitjeve ushtarake shumëkombëshe të udhëhequra nga ushtria amerikane, e SHBA-s, pra, të cilat zhvillohen çdo vit në Evropë e një prej 18 vendeve mikpritëse këtë vit është Kosova jonë e dashur. Aeroporti i Gjakovës. Edhe aeroporti i Gjakovës, normal më që të baza më. Hajde më kallëzo. Thuja. Po po thuj. Defender, më, Defender. 2000, Defender Europe, tash 2025, farë lezeti. Shqiptarët tonë, edhe Shqipërisë, ushtar, në Kosovë, farë lezeti, amerikanët e që të eronat tonë. Të në konë undra, baba i të bokës atje, baza. Shkojmë një ditë bashkë në Valbon, edhe nalëm te tezja e UÇK-s, te po. Hatja. A din se sa e këna lonë Valbon me shku? Që na kanë thirrë edhe të tjerë. Po, unë nesi të shku fill te tezja. Në shpi, shkojmë aty dhe e shohim baba i bokës atje më knjaq. Shkojmë në Valbon. Llapa s'ka qefe në Shqipni. Kush? Llapën e kemi, e kemi, se thot, deri n'kiamet me Shqipni. Po kem qef mi ngu si shtu. Që kjo është pyetje shumë pa lidhje. Si quhej stili i flokëve të Bob Marley me D? Dreadlock. Me li si ka ndoshtë. A i ka pas edhe rrona që ashtu? Një shlio? Po. Dreadlocks. Nëntë. Cila ngjyrë është më e zakonshme në flamujt kombëtar të botës që shfaqet në 75% flamujve kombëtar. Ngjyra e kuqe. Bravo. A vish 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 flamuri jonë që të merr po, pjesë. Po, po. Schlieffen ishte emri i planit ushtarak gjerman për të pushtuar cilin shtet gjatë luftës së parë botërore. Edhe një herë? Schlieffen, që thuhet me shlif. Me shlif? Po. S'pe dini, a? Kush hajde të thuni një? Vani i madh, kush i? I Gjermanisë në atë kohë. Franca. Franca. Shkojmë me drejt, shkojmë këqër një djem e çika. Hajde, po. A duhet sh, a q, a zh? Negacioni i fjalës organizoj. A duhet shorganizoj, çorganizoj, a zhorganizoj? Që? Hajde, vazhdo. Zhvendos. Sh, sh, a, zhvendos, më fal. A, po. ti e din. Po, po dhe po se meta me një. Mastaj? Kujdesem. Kujdesem. Shkujdesem. Shkujdesem. Palos. Shpalos. Shpalos. Orientoj. Çorientoj. Po. Qep. Shqep, me kep dhe me shkep pantolla. Po. Bllokoj. Me zhbllokoj, me zh. Me zh. Bëj. Ç'bëj? Me ç. Don't hurry, don't hurry. Zhbëj. Ajo, zhbëj, a? Mi zhbë, diçka. E liroj. Se këta që po thonë doj mi zhbo çdo gjë në Kosovë. Bëj, zhbëj, tham. Çliroj edhe? Edhe gënjej, zhgënjej. Zhgënjej. Let's see. Po. Keni thonë me zhë zhvendos, shkujdesem, po. shpalos, çorientoj, shqep, zhbllokoj, zhbëj, çliroj, zhgënjej. Bravo. Intuit, një këngë shqipe për stinën e pranverës. Erdh pranvera. Erdh pran, erdh pranvera, po. okej. Pranvera ishte në Prishtinë. Pranvera. Sa i bukur, kongë ma bukra në botë. Pranverë për lipim. Ka, ka, hajde, hajde. Erdh pranvera me jeshile. Edhe një. Uh, Thuje më një. Ata thash unë. U gjet. A çfarë tha ti a? Po. Po a tha. E? Çfarë? Po. A ka mërë mo? Pranverë, pranverë, je bukur si çdo herë. Vetë me vllavi jem e ka qit konë, du mjë shu, e ka knu, okay. po më e ka knu, se s'di kush e ka bo. Po. Summertime, zani që o vera, pranvera s'bën, a? Ja. Yeah. Qëndresa ka gjetë. Që ato që e kemi menu na, okay. se ju s'keni gabu asnjoni. Okay. Hajtë ta shohum. Erdh pranvera me jeshile. Memorje mbamendje, këshirni mirë. Krejt salla këto luni. Oh, ku, ku, sa kafe, sa gota, pizza, ku, ku Coca-Cola, oh, djosë. Dy pizza, dy Coca-Cola, që tje oh. janë? Dy kafe, tri gota ujë. Po, që to? Okej, pes supa. E që atë? Edhe bukë. E këtu ka 2, 4, 6 uja. Okej, këtu me 2. A jeni gati? Një amërsin me 2 uja. Të naltë kafe 2. Vështë të këshyri tavolina të të njëta, se ti shtash vetë për tavolina. Bravo, bre. A i kam ka katër mirë komza vetë tavolinës? I këshyra Çfarë druni është? Çfarë çarshafa kanë pas bukon? Të mlu në tavolinat? Pizzat nuk janë të njëjta. S'ka me të mundu me pizza. Okej. A je gati? Okej. Heke? Kush është kryeshteti i Mongolisë? Ulan Bator. Ulan Bator. Bravo. Okej. Pyetja tjetër. Okej. A ta lojmë që shto heq pa asgjë? Po. Ka zëmë Arben, tavolina. Çka? Tonat. Te tavolina por, Po? kem dy kafe, tre uja. Sakt. E dyta? E dyta ken dy pizza, dy Coca-Cola. Sakt. E treta? Ken tre su, sa supa, pes supa, Edhe? edhe Sa asi me buk ken? Sa shporta me buk? Jo sa copa buk. një. Një, një diske. Një kosh. Edhe e qysh po. fundit? E fundit ke tri amërsina, gjasht uja. Bravo bre! Se buna, se cila amërsin ka dy gota. Perfekt. Matematik. Aj. Aj, a një ta qesim për klarinetin. Nëse katër burra mund të ndërtojnë katër tavolina për katër orë, sa tavolina mund të ndërtojnë 8 burra për 8 orë? Dyfish, a? A nuk e di. Nëse katër burra, katër burra, Krejt salla luni. veta, Katër tavolina, katër burra për katër saat. Vijnë në punë ata, punojnë katër saat, katër vet, katër tavolina e kryjnë. Bi fillimit i marojnë. Tet burra vijnë, tet saat, sa tavolina mujnë mi bo? Sa i ki dyshimet Majlin? 16. 16 dhe Pse po dyfish. thu? Pse po dyfishon se? Veç për shkak se pi katëshet në teta? Po, Një njeri, një burr, e bën një. një burr e bën një tavolinë Për një orë. 4 orë. Ha? Sa po thuni? E po atëre tetë ky vjen. Prit, prit. E sa vetë janë? Tetë dhe, E sa orë janë të punu? tetë orë, Si janë të punu 4 orë, mo 8 orë. dyfish. A be? A tham një burr 4 orë për bën një tavolinë? Një burr Po, unë e 8 thash. orë i bën dy tavolina. Po, me dyfishu. Sa punëtor janë? 8 herë 2? 16. Bravo. Na trego vendin dhe vitin duke u bazuar në foto. Uh, I, Pa, afërsisht. I, I have a dream, a? Sa është Jo, Luther a? Kingi? Malcolm X, X, X. Qa me kallëzu këtu? Kallzo pra afërsisht ku mund të bëkon ose ku është. Se jemi tu e bo, e, është hala loje pa updateuar. Ditë si fillim. Na, a, du të me thonë Amerikë ose du të me thonë qytetin? Hajde të thoje qytetin në Amerikë, je? Chicago, Jo. a? New York, New York. viti 1963. Se mi ka mundu mi bo që të lojë. New Orleans, deshta me thonë. New Orleans. New Orleans që është pak ma shumë. Mi ka mundu mi bo që me mujtë mi njoftë vitin ose vendin përmes veshjeve, po kupton? Okej. Për shembull, e qesim Nissan kur u Po vetë dal- fakti, po, 60-at bardhezi, Po, kur thanë atëherë qashtu, s'ka pas kur u edhe... dal ta zojmë Volkswagen i parë, ti duhesh si pjesëtar i këfizit, mi dit, na qesim klapi Volkswagen, Breshk, Po, çfarë viti o që kë? A di? Po. Pak ma komplikune. Hajde detyra e dytë, tu pa tu bo. Volkswageni i fundit 74. Ose kush, ose kushon foto, ose ku janë. E, është Kirk Douglas, po bëj Michael Douglasit, me kon se di, kjo është në Spanish Stair, midis Romës, që të jam kun. A dholim konë. E, u, që kjo s'pe di, ak- aktorja nëse Mu është më do Sofia ki Loren, herë ja? s'ke. Jo. Sa në gjashme, gruja vetë. Okej. Pa, pa sa në gjashme. Hajde ta shohim zgjidhjen. Rom, 65 -shin. Edhe Kirk Douglasi. Bravo. Treshi. Kjo Diego Maradona, Fal. Armando Maradona, Fal. qa du të me dit cili vit, ha? Jep na të shënime shapeshe. Po me Anglin që ka dhonë golin, që e thot dora E zotit. e zotit, Hajde tjetër. në finale, po... Veç vitin Ku po ta merr mend? 86, ha? Ti po thu Mexico 86 86, ha? A je sigur? Mexico 86, a që shukon? Jo, dy rënë si ka marrë, se një ka marrë Italia, me Paolo Rossin e me Conte në me E qëta. diti llapa. Meksik, Mexico City, Po. 86. Bravo. Po. Mexico City Kundër 86. Anglisë. Edhe e fundit, ku është ose çfarë viti? Lodhe pak kryt, nej tesh, nej shen ta hi pik ka kësi Po, sene. i pika, po, kjo du të më konë në Londër, Angli. Pse po thu? Shka peshe qëto që është Londër? Po të kujtohet kjo Luani, a? E kena pa me sytë tonë bashkë. Po, ha? Piccadilly Center, ha? Hajde ta për ta pranojmë që është në Londër, viti, A, viti. pak me bardhezi, Po, ja, ja. të Woodstock, ja, para Kanë se bo më shku trika, kanë Woodstock, bo ajo. me trika, ja. Jo, jo, interesant është. Jo, ma kënej më ish, që kjo për na çudit. Jo, jo, që kjo aja, që kjo aja sheja as është eh, anarkist këta kanë qëto. E, për, për që, që shto po dojmë me zhvillu këtë lojë, Arben? Mi pa të frizura, që për shembull ai basi me Për shembull, si Jimi që aty- Hendrix, që ai nan, që poshtë. është e ka ë, këtu në gjëk se ka flamurin e Anglisë. Okej. 90, ata? London 1981. 81. A got? Okej, po. Po mi kompliku alo, mi bo të sërshme. Okej. Me Arbenin dhe kundërshtojnë e ti dhe pak themi me asociacione.